në bazë të ligjit, shpallja e emergjencës bën të mundur që më mobilizu të gjitha të që ju thot, plus edhe dëmshpërblimin. E njëjta gjë ne na është thënë në vitin 2018, që me një akt formal, mas vlerësimit bashkisë do të disbursoheshin parat. Nuk ka ndodhur, sepse në formë ligjore, me ligj parlamenti, duhet mu shpallë fatkeqësia në mënyrë që grupet e evidentimit bashkisë Shkodër, më pas grupet e vlerësimit me ekspertët me komision ndërministror, si kurse thot ligji, të mund të vlerësojnë dëmin. Që do thot, për këtë duhet formalisht, kjo akti formal shërben pikrisht për të disbursuar dhe për të garantuar dëmshpërblimin. Sa do që të jetë. Unë e kuptoj këtë vullnetin, dhe më thënë, por çështja është që nuk na kanë ndodhur gjërat me vullnet, se nuk duhet me leju vetëm, nuk mjafton vetëm vullneti. Që do thot, në qovë se ne shfalim gjendjen e emergjencës, bëjmë të mundur e parët, mobilizojmë ca fonde, se ne i përshamull, sot jena duke shpenzu, bashkia Shkodër për shpenzon në këto momente. Që do thot, ne po mobilizojmë mjete, pajisje e merat, që kushtojnë, që në fund fundit, unë mund t'i marrë nga familja jeme me shumë dëshirë, por nuk mendoj që kjo është mjaftueshëm, kjo qoftë edhe, sepse na duhet edhe ne një akt formal për të mobilizuar fondet tona, edhe qoftë edhe një prokurim i drejtë për drejtë, qoftë edhe një punë me një hershme që kërkon mobilizim financash. Prandaj ajo shpallja e emergjencës do të lehtësonte prefektin e qarkut Shkodër, bordin e kullimit, bashkinë Shkodër patjetër edhe të gjitha strukturat e tjera. Duke u shpallë emergjenca, automatikisht gjitha strukturat fillojnë me njëherë punën për vlerësim. Automatikisht është e detyrueshme për qeverinë më së ndajna edhe për bashkinë dëmshpërblimi për, doan, kjo është mënyra ligjore. Unë shpresoj shumë që kjo që ju thatë të ndollë. Nuk më ka ndodhur dhe nuk në ka ndodhur në vitin 2018. Është thënë në atë kohë, ka qënë ministri mbrojtjes, zonja Gjaçka, unë e kujtoj, na kena kanë pikrisht këtu në Dajç dhe kemi bërë gjithë atë punë, ka qenë mbi 3 miliardë e gjysmë lek dëmi i vlerësuar, nuk na është dhënë asgjë. Kur them nuk na, kam përjashtu bashkin Shkodër nga të gjitha ajo që shkatrohet, sa dhe ne na shkatrohet gjithçka tashti këtu, sa dhe na nuk është se kemi punuar pak në këtë zonë. Prandaj, por minimalisht, vetëm dëmi, vetëm me duke presupozuar që nuk dëmtohet gjitha ajo që është duke presupozuar se jena në zonë me bindë dekorative. Minimalisht për ekonomin më të vogël në këtë fshat, minimalisht janë 10 milion lek vetëm e rehabilitu, plek, kimik edhe materiale. Në qoftë se kjo do zgjas shumë, shkatrohet një dami konsiderushëm. Unë jam të folë sërë situatë. Minimalisht, ndoshta edhe ne na kishim dosht, na po kërkojmë. Qose, dakor, nuk kam askush gjë. Ka mundësi me dhënë mirë, s'ka mundësi me dhënë, s'ka mundësi. Po të paktën ne të dimë që do mobilizojmë edhe fondet të tjera përveç 7% që nuk mjafton. Në rast se 7% që nuk mjafton, aty ku ka situata të cilat ligji na ngarkon të dëmshpërblejmë, ne patjetër që do mbështesim bashkinë. Dakor, jo vetëm bashkinë e Shkodrës, po kudo ku ka. Atë jemi duke përballuar vetë, domethënë. Jo, nuk po vetë pra jena të përballuese, po për fondet e bashkisë po flasim. Në rast se nuk mjafton, në këtë që nuk mjafton fondi i bashkisë. Në rast se nuk mjafton fondi i bashkisë. Nuk është fondi i bashkisë për bler koncentrat zoti ministër. Në rast se nuk është. Se s'ka ndodhur asnjëherë në historinë e përmbytjeve. Po keni detyrë. Po keni e keni detyrë. E keni për detyrë atëherë. Po ta tregojnë me qenë se nuk e dini. Keni kanë kryetar bashkie. Presin mesazhe të tjera. Atëherë me qenë se do më kalon ka tjetër. Me kanë se do më sjell në ishte po ta sjallë ta mamon domethënë. Imagjino të dëgjoj këtë lloj tonalitete. Atëherë, për të gjitha familjet që janë. Mesazhi kam unë është që familje do të mbështeten. Mesazhi juaj nuk e kupton. Po, mesazhi im është për të gjitha familjet, a ka mundësi na me pas shumë pak një fije flokut nga qeveria ndim për koncentrat. 500 ton donë. Angazhoni. 500 ton. 200 kanë qenë para 3 javësh. 1000 ton sjellim ne. Sot janë 500. Lutem bashkëpunoj. A ka mundësi 500? 1000. Jina të e bë vetëm sot ministër. 1000, po. Ti shtin atë e bë vetëm, edhe a ka mundësi më e bë të mundur? Edhe mos më rrejt kët popull. Mu mos më rren. Po mos më rren ti. Po ti s'më gënjen mua. As ti as kusht tjetër. Atëherë 3 miliardë e gjysmë 2018 edhe 1.6 tash ne kërkojmë nga qeveria. Llogaritë ato 2000. Po tjetër. 3.5. Po ato 2010 nga cila qeveria. Ata s'janë paguar akoma edhe sot që flasim. Akoma s'janë paguar. Po qeveria e kaluar ka paguar ndonjë lek? Tre çerekun e atyre që po flitni ju. Jo.